Në një takim me administratën doganore, përfaqësuesit e dhomës amerikane të tregtisë kanë kërkuar heqjen e çmimeve referencë, si dhe të rikthimit të pagesave të dy fishta të vjelura nga kompania e skanimit Rapiscan për rreth 4 muaj. Nga ana e saj, drejtoresha e përgjithshme e doganave Pranvera Fagu tha se është kurrë ndjeshëm aplikimi i çmimeve referencë, ndërkohë që shërbimet e reja online ofrojnë lehtësi të dukshme për bizneset. Duke ju referuar vitit 2015, ju bëjmë dije që gjithë zhdoganimet e importeve në masën 89% janë kryer me çmimin e transakcionet, ndërsa me metodat e tjera alternative janë vetëm 11%. Ne nuk jemi në pozita pasive, jemi në pozita aktive, dhe kjo gjithmonë në shërbim të bizneset. Gjatë takimit, Fagu i ftoi bizneset të aplikojnë deklarimin elektronik, gjë që shmang vonesat e korrupsionin, ndërkohë që njoftoi se pas një muaji do të lançohet portali internet dogana, ku kompanitë mund të llogarisin tarifat e tyre e të kryejnë një sër veprimesh.